Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Babac, kapën be një mam, hajde kap një mam, majtë ta, majtë ta. Maj be bac që to. Gjithë pikon qështu. Bac lepin të usha e ke kap këta në qle që to. Bas, që aty mund është me matë pulsin. Ha, s'pas ke lujt me kërkan sot, a? Një për një, që një gishin, një jatë një disë tjetërin. Që, që Mm, shumë? Po, që ta shpret, që kur dalë zemra është tash? A për qa? S'po del. Një dërë që... Jo, u pa shasmit po. Mm, Ku e ditë, mërë? jo, si dita, po kjo. A, Që, pas ka shku pulsin alë, bak. e shka? E shka që ka shku pulsin alë? Punë me përgjegjësi, punë me stres. Një për stresi, po pi pleqënije, bas e ki. A nësë më sharva që mu hunë ka zënë. Ama, ta mos të, Shka më mati? Se të lutën gajlit e derë, të djali ri, kur asha mos e vrafsha. Bas, kur të thirë dikush në telefon, që mund është për shumë me qelë me saat me fol. Shanca s'ka. Krejt kjo që me jetu e thonë ti është rrenë e kullune. Qysh vlla, mi thonë, Allah kush janë në sahat. O, bas, për një me kam që kur gjemi shtëria i tham mbledhe me telefon edhe e she. Qysh ma mi thonë Allah kush janë në sahat, a? Po, de, po, i thot njeri. Mi thonë, pse se qele sahatin? Hajde, bas, edhe ti s'ki qef me të bo konkurencë teknologjia hiq. Hajde mos më sharva hapuk që aty. Ama ta mot jo. Se pra se me i nyrë e ki dur. Ma që të nalë që ku ma u bus. Ku pat? Ty ta qëtë pulsin e untis. A ka pulsin untis kjo? Jo, i nyrës ma që di. Që që prap ti, që i nyra. Se budalla, Të se ku, budalla. të kuqe e kam bat. Ja, Limit e kam. Ana të nyrë. I nyrë mo. She. 70 vjetë, troh i nyre. A të s'pa bërek. Sa ta jo, gaca? Brom. Arra kjo punës. Esnafi, hajde te esnafi. Esnafi, esnafi fundin mbeti. Alo. Mirë mëngjes. A je ngrojta, a ke fjeta? A unë po, unë si kom ra, ashtu si me ma fek fitilin. Po. Ashtu, të të kallëzoj se sot s'mundish të më ligjirish. Me më ligjir. Me më ligjira atë gjuhën gjermane? Po, nuk mundet, po. Ama e di si, hajde sot une, që më e hupi më orën se kom paguj, te puna jeme këta o të më mbash ligjeratën. Po mos se kjebe problem se prezenca jote nuk vrehet. Ashtu i je si pupël. Po. Po, vaci është shef, ama unë jam këta, hiq pa merak, hiq mos të ki gajle. Ta qoj lokacijën, hajde të vendi, këta o shefena. Qys, qys. Hajde, për të marrë. O, marrë nejcën. Ah, qiqe. Pistik. Esnafi, hajde te esnafi. Esnafi, esnafi fundin mbeti. Po, i sot ku kemë vita ajo me zemra që është. Po. O, baca, rrugët na kish lua. Po, thonë, të na sis djelë, që ti, pse, ku të di? Që e pas ka ardhë rroga, bat. Ku ka ardhë? Që këtu në telefon m'erdh kështu notification. Ma qëtu në telefon të kallzon a? Po more të kallzon. Rrogën. Po more, kur të lidhesh me bankë të kallzon kur t'hin pare, kur dalin pare, të kallzon kejt. Hajt tash, tash, sa, sa pare i paske? Që në shpa, ti se se pare që m'erdh këtu. Hajde. O, bac. E pas ke shludore pak, po? Sa, sa? 3000 denar plus mi pas ke qitë. E kjo kjo 15 që dush më kthy cash në dorë. Një gjë shumë e mirë. E pse be bac, po ban qështu ndaj punëtorit? Sa për hatër të ligjit. Magor. Punëtori, bolli kish ato. He, bac, ten, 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 që të? Ku më? Që, që të, a pëshe të që të si kamë, që që? Ah, po unë mita ato preka ne. Qëre bac, që kjo ti kallzon për shembull sa hopa në ditë i hec. Edhe në fund ditës ta kallzon mesataren e hopëve që e ke bo. Gjela, shumë je kalu me mu. Pse? E, më duket ka kohë e keqe. Bac, që që po tham? Kur kohë ma e mirë së konë. Që që, ti më më kallzon mu, kërë ka ma e mirë, se ti ke e kërë kohën teme, ku më konë e rrimë. Se ti a ke rrnu kohën tem? Jo, po qa. O, quf. Të një herë, sahati u konë, veç më ta kallzu kohën, bëca, më të orientu me kohë. Sa kohë? Sahati 12, sa sahati 1, 2. Sa, sa gjithë shka bëca, jo të me të një hapat, jo rrahjet e zemrës. Veç kur të vinë fakturat e rrymës një ditë. Jo, dhe fakturët më nështë me bo, nëse don. Veç e ban një mail edhe vinë këtë zatë vinë. Po një me e kia, Po ty be, me mu e gjithë me lujta. jo sëm të lujtë. Hajde ka po rrëkju punës, hajde puno aty. Më kallzo. Po dhe po, i rrekna punës unë edhe naj ditë, bac. E, mos po do me marrë bollovanje. Nema. Ne ma, po s'ki faj, po rroga vogël, ku po jetë pushimi mjekësor, ku ajo, kur zë s'jetë. Qëre, edhe naj ditë edhe, mos më thuj tani cufa ma la punën, që ka që? Sa do me thonë? Që që po do me thonë? A të kom thonë me ma rritë rrogën, bac? Ta ditë ma përmen. A ma ke rritë? Më më ta rritë se nuk e meriton. Ja, bac, ka dalë, ka dalë, stash, nuk o fer që kjo. Se nuk o fer? Qysh nuk o fer, se... se- se- Unë nuk i iki përgjegjësisë, djalo. Nga mishë po të thëmë. Shka dhe ti me bo ma mirë që unë me ta rritë rrogën? Ja, bac, se tash, se, se të... Bëne sinqert, be, bac. Por ma i sinqert nuk i më koni stop. Kofë që te e ban zanatin edhe punën që shdo, do me ta rritë rrogën. Jo veç rrogën, po atë 15 ta jap. Po, badjava, kë 15 edhe A20, be ma ze badjava, kom vendos. Po mirë, hajde që. Sa po thu me ta rritë? Po mene që u bo vonë, po... Vonë? Po nuk është vonë. Asnjëherë nuk ka vonë. Bac, kom vendos me lonë punën. Shka me lënë punën? Shka po do me thonë me këta? Kom vendos me lonë punën me shku në Gjermani. Fërc. Kush fërc në Gjermani? Qashtu, kum, kum vendos me, me shku me punu atje. Atë kum thonë, një në rrit ma rrit, ma se kam njetë me të lutë busën e ty. Nuk muj muj me ta rrit rrogën, nuk muj me ta rrit rrogën, me pas mundësi ja rriti vetin. Nuk muj. Qa sa pi marrë për daj me ju? Bac, unë veç të kallzova që kur nuk të vim punë, mas me të ro kresa, more vesh. A dhe te, a? Pse? Kush tjetër? Po njani, te, keq unë, ikën, ka me qarshia shkret. Po ki ikën, ikën se për një jetë ma të mirë, bac. Hajde edhe ti. Ku me ardhë? Gjermani. Shadamin e tani që të më rejë që kita marrë që të kërë për jetë jo. Po po më nëna, me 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 ndelu spastrimi masiv. Ti hajde edhe ti. Po bas ti të pas burekët si të njerë se janë të i bo. Edhe po shkojnë pauzë ko kësha unë tu. Po shko, e, kadale, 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 në orë punës i, e, kadale gishti, kadale gishti, që ma gishti, o, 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 gishtin e unos, ma... Bani ba! Bani ba i keni mshu qëra dhe ka i një sill, atë non pa javë se lofsha. Që? Rrodhe gojën, shka po folë ti ma, bashtan. Kujt ba e pi thu bashtan? Kujt pi thu bashtan? Hajtë goxha prekëm, goxha prekëm se pa ta ras njët, si gaca ti qes, ballë të të binarët, të të pi babët, të të pi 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 gazdës. O, më shash zotin, ishma ka qu takati pak im plak. Se pa të rejë edhe një herë më të shumë të bollëm se i shanon. Kare re, kare re, kare re. Baba ka kaluaj vak ku i keni rrejt qërat, tash keni me lut, a pishe që sillët dunjaja. O, qirak do të mi re, katizisht do të mi re, se e meritoni ju. Kush e meriton, kush e meriton, kush e meriton se a disa gëta shki, kejt shki. Që? Pa, A ma mirë ma bafsh, ta baj ma mirë, ma mirë ma bafsh. a ma rrejt rrugën. Sof, Ha? ulo, ulo bas, qetësohu. A ma rrejt rrugën! Sof, që edhe udhën ta heki veç. Veç puna mos ma le se m'le, m'le godare E bukën? Që edhe bukën me ta heki. Edhe drekën edhe darkën, veç mos ma le, Isuf. Kap dhe që qëto sahata që e ki për sot, se më njerë ta lo punën ta, ta nëzi atë dhomën e altone që ma ki. Isuf. O, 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 tërmet e bone kadale. Po normal që bo tërmet. Normal që bo tërmet. Që të ma ka pru baci? S'po muj me duru mo. E kum përmledh, e kum përmledh. Dërezil e kum bo. Mo, Po, ta ja? po. Po, po që ato pra ish havaja? Jo, s'u prish havaja, po që ka mu prish, edhe kiamet ka mu bo. Qëre nanë që po tham. Ka ta shifsh bacin, ka ta shifsh me të keq. Silli, ku di urzoje, lage me ujë, çka mos be bani, çka mos, si të thëj dzija jetën. Egër, a? Egër, egër, dhe në fund. O, po, oni. Dhe në fund. Asi, a pranon be ky gjermanisht njerëz plus në kurs? Për, për kone kje? Për mu. Për ta, ja? Po, Po, do- ma në fund të vedisove për këtë punë. Po normal që u vetisova, normal! Nuk shkon jeta me ta jetën të kurdisata, ma mirë po shkoj për kurdisi jetën tem në Gjermani atje. Ma e mirë. Ai sot vajtone, një thonë me në tajtë të madh, iq për. Qysh këtu vjena? Po, vajto. O, me, o, cu, po ta shosh, disa i shek që to, shumë i shek që to. A në, e ka një të fund me shumë që shit, ama më pëlqen. E, Nani, qëre, unë veç për gjermanisht jam këtu. Për gjermanisht, po, ama, a du, a du të shosh një foto? Jo, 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 ik, mos ma kallzo, ik se jam unë po shkoj po diçka dhe tamam vi këtu zatek mu me të. Nuk, nuk, më shko se shte e veç të ka ardhë. Isuf, për 5 minuta në mikru sahatë këtu me njëherë. Më shele gojë se vi ato atë gojë ta qaj. Nani, Gjanan! Nuk ka nani këtu. O, pasha e zotin e e lumë. Qa, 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 qa ki, qa i dha, Gjanan, Gjanan, a mos të ka rajt ky që më ka bo diçka mua? O, pasha shpjeti, më dumë që po të kallzoj. Ju më konë të e boksirat, e di po veç s'mujsha. Edhe kur tirri, për një minutë më marrë për masa, mora vesh ajo. O, bat, unë e kam respekt të madh për ta oj. Ama kur ta feti një bit prapa, e di shashtresi unë. Ke. Që pasojat e mësimit online me laptop apo në shtëpi. Më shele gojë, atë gojë ta qaj, këtë ta qaj. A e pa çka ka bo nga ki? Hiq be, sot të më interesu, sot të më interesu, a ma shef tyrën, apo më intereson? Si jam të fol me ty, me nani po foli. Hiq nuk më intereson. Shi marrë djalin e Bedris, dhe vjetë culli, në shkollë, në për shkollës të lujtë, e kanë gjujtë të nejtë, me lujtë, me lujtë marimongë, njeri marimongë, Spider-Man. E kanë shu, vjuf, në tokë, në karakë, në gjusë bëthë, e ka thy ashtë në te. S'na intereson. A pa në Shqipëri që ka bo nga Hiq be, sa të më interesu, hiq. Që Edi Rama Baja e kish nalë TikTokin. A pa që kish bo vakin qashi. Rexha i kish bo që bat me kajmak. Edhe falë për jepke. Mua bek show be se baba Johan është e... Që është be baba jon, gë, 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 rrogën e të dhët baba jon. Edhe mazi kam ja bo, jetën kam ja nzi, atë dhëmin e altonit kam ja bo, të bakrit kam ja bo. Hajde për më shashtrejse në mu. Ha, je pregadit. Po, Hajde. taja je pregadit. Po, ku mu shtru dje. Hajde. A, mbaju, mbaju ma shumë për atë talli, hiq ma durën? A do pa dur? Pa dur. Hajde. Hajde. Hajde se që shumë dzem, bac këtë. Hajde. Hajde, një, dy, tre. Umër, unë ta zdroj, unë ta zdroj. Baci, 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 Unë ta baci, zdroj, baci, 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 baci. Ta trikat. Ta zdrova. Po shkaj me hongër. Dhe që papa me ke borq. Kajmak? Me kajmak. Okej. Mo vono! Dul buka. Esnafi, Hagdet esnafi, esnafi, esnafi fundin beti. Mësusi! Po që i lipa me dhe këtau? Po ki kohë edhe me lujt teze me mua, po e la më parë në këto, ha? Ah, po be se kom harau, jëm s'me tet kitë. A mund, a mund të që ta gjesh vendin? Shka i të bo aty mrena? Që është është? Ku shkojsh be? Shko ose në smen jam, thërrën me krejt njoni zhak. O, më të darajsh hala, se unë në gjimë se lash. Jo, më në e kryta ketë në një. Më ka knoq. Kush është që ke? Jam mësusi i gjermanishtes. Në një. Or, më fshetë të në motrës, Alisa. Po më net bëta kom lëmë, të kam thonë, kur dilsh me dikon tjetër, ja dil me dënja që ja ma me qenë më lartë, se unë jam mos më koret me që si. Mos më ban shumë vërsë, mërë se vinja petën. Heca. Kush ka i flen ka pendrekin shumë. Puna budallës. Budallë, budallë, ma... Kush ke ki? Ah, okej. A be, ai shok i cufës e në i bacit është, edhe jo polic. Me në këtë dënimet me hikë. A dënimet t'i heki edhe une. Une Hasanin komandantin e kam shoq. Alisa? Po, kallzom ti mu shka ke të bo mrena. Kur gjo të punau, së di? Të punau ishim, a me zë me të ishim në temu? Po veç shka ke të bo mrena se ka, lin, ka nis me më lind një farë dyshimi. Ej, sot e kom të prua, nëse jemi atë dyta edhe tre veta një asi... Au, a ma e ke të prau? E kom maragu i nani, e kom maragu i nani. Sa ja more erën, marak ju të pa, peken tonë. Po normal që e kom marak, a thësha, le, nani le ma pak, le ma pak, po e era vike, te apo. Mm. Që se më shtëri? Hajde, bëjnë më shtëri. Mirdita? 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 Ki i dyti, apo? Ika une. O, ka da, o të shumë, shku, shkon be, au, farë të rri, pas. Po, po, ke punë, sa herë që njoftohna me dikan, bon diçka qështu. Po, nuk të kom bo be kur gjo. Veç pak, veç pak. Mirdita, a ki nëse me ndrejt, që ki nëse të ndrejt, që pa problem. Jo, jo. O, cufo, mësusi gjermanishtës, o. Ah, a ti kokja? Falë se na këtu mrena edhe po lojmë, ma po A, po, po, e po, që mrena që po punojsh. Po, po, ka dalë se ta kallëzoj krejt se s'ma la dhe në fund me krejt. Hiq më s'fol ti. A ti, nani, Perenia të vraftë që ma ke thy zemrën dysh. O, be ka gjifol, gjimnemi shpe të kësha unë. Po e ishim të hangër. E në raz ilja dola, unë këta se nuk na le bacit hamta. Po valla, po se po dojmë na dhe m'ja lo keq. Çele gojën, se ta bajnë shpinën ma butë se barki. Ku qemë edhe ti do hatërlike, do qështu. Se mrena ka dhe tjera. Po, po, mëre, po, atë sa njeri e der këtu, po kjo punë e ka, s'ki dhe Po dhe po punë edhe masazh ashtu po, ha? A be se o slim. Po, gjesh, edhe pak, ka pak në gjesh, nuk ka që se. Slim, be mua fol kësha. Qysh? Qysh e ka me? Slim. Qysh, qysh? Slim, kallzo. O, o, Falë me zësh gatë po një njeri. o, o, slim, o, slim. Në, or ma fshamu. A ta marrësh be në këtë në grupin toa se gjinave. A, ja, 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 ju keni shku shumë të para, ki s'ka shans me juve, jo. Fal, slim, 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 apo, slim, qëre, unë avancoj shumë shpejt. Nani e di, guti mësoj shumë shpejt, edhe nuk ka problem, avancoj bëna grup me nanin, edhe ta paguj, hiç nuk ka problem. Kur? Nesër, mas nesër, kur ti vje vakti? A ti qysh? Me rrogën e Gjermanisë, nis. nis. Ha be, slim, hajde, mere, Alice e kom. Hajde. Qëre për hatër qirakov, veç ta lënë bacin me gishta ngoj. Ngoj, ngoj. Ngoj, ngoj, ngoj. Hajde, hajde, ha? A, a di qysh? Opa! I treti i vërteti i thojnë kësaj pune. Nani, Që një koqit vlla kështu? Jo, e tra burra një, një copit mos me mujt me çu deri në fund. Jo, era, jo, e trash, jo. Pff! nani, a për një copicë ti... Po, për një copicë dhe unë e dojsha me të kallëzu ti, s'ma leshe me kryt deri në fund. Ti që i qanë mend ka mos, çka të kam fajë? me? Hala, veç pak, hala. Pse, pse s'pe shërbeni njerin? Ej, boll ty se të kupja, mure vesh. Nuk e pata me ti me nani ke shtu folë. Preci e bon hall. Ku na je bash ti? Nuk ka rëndësi ku në jam, rëndësi ka se nani nuk um ka rrejt. O bac, ki është mësuesi gjermanishtës dhe na çojnë në perëndim dhe na çojnë në Gjermani të punojmë. Që, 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 që. A ti e ka e ban mund të nanda? Ha? A ti pe çon rinin tim në zapada? Jashtë. Jashtë po thom! Jashtë ma mësëm që po thom! Bjema kallashin, Isuf! Bjema kallashin të me njësh! Hajde të lutem shumë më të kemi momentet e mija të turit! Jom nani, jom nani, jom nani! Bac! Bac, a po qëtë sosat! Ta gjoj për asfalti kejt gumë rezervë, baj! Hajde myshteri, hajde urdhoni. Mirëdita, me se mund të ndihmoj? Qërë be bacë? Pse be bacë? Pse be për, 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 për pare pe çon e hupe rinin këtu në këtë vend? Jo, jo be bacë për idare, qysh pe bani ju këtë punë për idare edhe unë e baj. Po unë be t'ja bacë pare të krejt, veç mos e çon rinin. A e kalle ti të dhëmë pare, e kalle, ma mi mu të kështë dhe, edhe ik, ik mu pi perimetrit syve që do, a bëjt më smet pa. Që është po të kallzoj? Unë e ti, veç në gjysh shihem, a more vesh më të thamë. Le ma sta dhe hec, ik, ik. Duhesh me pas dhe pak respekt për këtë moqme s'ban kështu. Ja, heq më stari se këti qështu do të me bo. E, kur pe, pe nismi mësimi? Nuk mundës se këto, këto kanë avancu shumë edhe duhet me pas një vend. Që që të e bëj? Që do? Mhm. Po, po, që ta bëjnë një vip, që te, ish po ta ndeje, e mësujnë në ne, pa merak. A po nisim? Nisim. Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin mbeti. Ashtë ora e parë, për dikan është grupi A1, për dikan është A2. Që që fillojnë. Fol. A ban, a ban, mësës se Gjermanisha ma qënë tugin me nisë ma ka dalë. Po, po. Nga da. Gjanoni? Mësës, a ban se apet tonë ma aktivi këtu në klasë, Gjanan, s'kena këtu mësa jo paradite në grup tjetër. mësa. O, unë jam o specin bushët. Gjanoni ka këtu. Mirë, atëherë Isuf Xhemaledini. Jo, pyetje, unë jam. Mirë, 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 mirë. Më fal. Ti shkoj e ul aty, ha? A të po që më shumë u vrej ka mungesa ime se prezenca jote. As ti farfeja nuk e lidhe që këtë. E lidha se lidha ja nin ti kojnë në lojme në te. Mirë, mirë, mirë. Kështu, a mund është ti si djali mirë me na e liru klasën të punojmë na? Jo, jo, të lirë jeni. Jo, kërkan se kam arrestu dhe tash. Fol. A pa, a pet unë. Fol. A pet, mësës, mësës, s'me, s'po më këta temi, po të më interesante. Slim. Slim. Më fal, po, se qëre, ky është shok jonë, kjo polic. Edhe e ka shumë rrogën e vogël për gjëna. Këtë Maqedoni pa të gjithë që shku shku e rrogët, e detyrohet me bo dy puna. Edhe na luti, a ban me orë në kurs, me shku në Gjermani. E i thash, hajde pa drejt. A ban, a ban, a ban. Po më thonë, ky po do me shku në Gjermani, ha? Edhe ti? Valla vesh është prizori. Pse, apo menon që kam vaktë në këto marrë me duru qerën tonë? S'ki faj. Apo në në sen tjetër përveç se që je polic? Kur jam smena tretë e marrë laptopin me vetit, që ti në, në stanicë dhe shkruj lajme. Ah, do më thonë, si gazetar. Po me çfarë gazetar jam unë, jo be profesionist që unë poshtë ajo është. Jo be tani nga çfarë ti. Kam një tre foqe kështu me një ka një milion followers, ha? Edhe postoj lajme në to për amerikanët kur çohen ato në sabah kështu të ushtrin. E klikoj. Interesant. Janë do pikavione edhe ato punojnë qështu si ju me të madhe. Ti a i Kumanovës i je? Po ke mirët me bitcoina. A, e kuj dite be, kuj dite. Që ko, e kam një shok mësës, jo, ai nuk kam mësës, po ty për ta mësës, e kam unë një shok, ai punon me bitcoina edhe ka ble një shtab dhive kështu me bitcoina. Jo, jo se ka dështuar, jo. Se po thu ka dështu? Po ka dështu se këtë shtërpa i kanë dalë. Kryesorja ka provu djali. Po, a qa kompioninë ju të Kumanovës për shembull i paguri putarinet me bitcoin? Jo. Ja, po. Vërrena, jo vërrena. Ja, ja, po. Oj, putarin e Kumanovës, a ndalin, a të mbajmë ligjërata nau. Po, po, mirë e ka, po fillojmë. A ti mo e men këtë muhabetin e bitcoinave, kallzojmë për ta kryer morën e gjermanishtës. O kry mësës. Hajde. Hajde. Fletorët me veti, po? Po. Stilografat mirë. Atëherë fillojmë. Ich, Mishe. habe, Habe, Ha, ky s'ka habe. Habe, keine, keine. Kajn. Sprache. Ich habe keine Sprache. Ja, E, nan, he. Nuk kam gut, po. E, qarshia. Veni që më ka frymëzu me zanate kangë të ndryshme. Ma ka mësu zanatin, ka mësu me respektu ndaj njerëzve. Ma ka mësu respektin ndaj njerëzve. Sa mundin e kam dhanë për këtë dugojë, sa djersën e kam tha, veç mos me e mshel. Çdo ditë e ma shumë dyqani më duket një vend terr i zi. Nuk ka ma myshteri me u interesu për sahat prisht, po për smart telefonat, sahatat me bateria. Nuk e di baca, mu më ka shku koha A duna me pranu realitetin Ha, pe kam shumë të vështirë Edhe këta cufa e nani nuk kanë faj tek e fundit Secili për veti menon me pas jetën e mirë Mu hangër me, me, me sahata në lule të rinisë E me ngu një plak matuf si puna jeme Mirë ma bojnë Shumë mirë ma bojnë. Tanë jetën kam punu me ndreq sahat e me ju kallzu njerëzve kohën. E s'e paskam ditë që vetës nuk e pasna ndreq kurrë. Thojnë mjeshtri shpijën e vet e le pa maru. E, me shku në Gjermani, me punu në McDonald's. C, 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 c. Për i gojë bukë. Slim! Qysh i thojnë gjermanisht mos jap sytë? Njëjtë, veç se gjermanisht, edhe këtë pyetje nuk ki nevojë me ja bon, hiç gjermanëve. Pse kishe? Sepse ata e dinë më mirë edhe nuk i hapin sytë. Qa ku mirë se gjerman, për që gjermanisht ja folë si gati të të qysh. Ku mbetëm, hajde vazhdoj. Eh, Nani, deine Augen sind so schön. Ah, danke schön. Ja, Meine Augen sind so schön. ja, ja, ja. Falni që po ju ndërpres, po s'kam qare. Kallzoma edhe njëherë qysh i thot. Arsimtar mos jap sytë se ti qesh trutë në sta. Hajde ore Xhail, shifemi, për të mirë. O, o bac, o bac, na nuk punojnë se e shfrytëzon pauzën. Rrini, rrini, jo më çfarë, rrini, rrini shumë mirë, për këtë. Që se në ty ka e trosha, që sa mirë si më. Ti s'po si jena. Fufka! A më nejtë, a? A di çka? Fol mi gjo. Ma bëj vend edhe mu që aty ta mësoj gjermanisht. Oh, no, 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 pse te? E po du me dal jashtë, nuk po du me rrnu këto me stres. Ti mo ti koka dash për ta bo qysh. E shka ki me punua gjë, bac? Shka të kohë, bac? Shka të kohë? Çka të më afrohet me punu? Veç nuk du me nejtë këtu më me stres, po du me dalë edhe une. A di çfarë stresi ka atje në Gjermani, a? Çfarë stresi be ka? Mi merr 1000 euro të ndërt, i shtin në xhep, shkon në banesë, ha ushqimin, del. Që sa i dhujnë stresa, stresa bëtë sa këtu me majt firma, po ku me dhe, edhe me pas punëtor si këta dy, si, si Cufa dhe Nani. Bac, na i kena veç dy opsione. O me nejtë këtu me qelë të një biznis, o me atherë të. Ti biznisin e ki, kejtë e ki, se di be na si me pas në të bon në fort bukës, 20.000 euro rrogë ti merë këtu, në mujtë, edhe prap e shanë venin. Mo nuk ta hapën vizën kot. Ku në nuk japi vizën? Bacit. A se s'kam nevojë për vizën e. Ja thonë vendbanimin, ja, ja, ja tregoj aty Gjakova dhe... E po mirë, mirë. 1, 2, 3, 4. U banëm 4 veta për viza në Gjermani. A mu nuk më ka ndodhë kur bac dikush në kohën tonë me m'lyp vizë. Po, nese. Zori, djelo, zori, ka s'po qtike. I darja dere hekrit. Po, po. Qere, ke, ke vetë atje mu ish m'ja gjetë ndaj punë, veç mi shpionu këshit. Qari me tha më së të ti? A bashkëtu që baci e le qarshinë dhe shkon Gjermania. Po na Gjermaninë e perëndimin e kemi këtu. Veç duhet mi gra. Me punu, fort me punu. Mas në ne lyp një rroga të mira. Pa i meriton ato rroga. Qa muni me punu ju për me meritu ato rroga? Ti nesh, më thëmë! Qa janë? Yes! Po kështu ju. There's nothing, Hagde there's nothing. It's nothing, it's nothing fundin mbeti.